Kafe Pascalin e ka kthyer në tradit tashmë hedhjen e shorteut në prag festash, parkjo si një mënyrë e mirë për të shpërblyer me dhurata, ata të cilët janë klientët më besnik të Kafe Pascalin. Gjatë këtij shorteu të zhvilluar në Lagj dhe në Lezhë, ishin të shumtë ata të cilët u bën pjesë dhe patën mundësinë të tërhiqnin dhuratat që Kafe Pascalin kishte planifikuar për ta. Ishte Florian Regja, përfaqësuesi Kafe Pascalin, ai që hodhi shorteun dhe shpërndau dhuratat në Lagj dhe në Lezhë. Në Lagj, 5 familje patën mundësinë të tërhiqnin dhuratat e tyre, pasi nga shorteu emri i tyre ishte i përzgjedhuri, ndërsa në Lezhë u ndan të dhurata. Ju përshëndesim nga dyqani Kafes Pascalin, po hudhim shorteun e radhës. Përshëndetje. Me zotin Nuhem Kajti po flasim? Po hudhët shorteu ke dyqani Kafes Pascalin. Dhe ju keni dalë fitus i një seti të nxeresh. Dhe që nga ky moment dhe kur doni me kartë identiteti, me i fotokopjet kartës, vini të merrni të nxeret. Përshëndetje. Përshëndetje. Zoti Mark Buna, ja? Po. Atëre, unë ju marrë nga dyqani Kafes Pascalin dhe po hudhim shorteun. Juve jeni fitus i një shtrydhësi frutash, na tribull. Nga ky moment, kur të doni me fotokopjen e kartës identitetit, e vini e të rishni këtu ke dyqoni ke pazari në Lagj. Përshëndetje. Me zotin Ason po flasim? Po të marrë nga dyqani i Kafes Pascalin në Lagj. Po hudhët shorteu. Dhe ju keni fitu një set pjatash. Dhurat. Me kopje të kartës identitetit, bje të rejqë duke dyqani në Lagj. Gjithë të mira dhe gëzuar. Përshëndetje Lagjit, ju përshëndesim nga dyqani i Kafes Pascalin. Ju urojmë vit të mbarë dhe po hedhim shorteun e radhës. Hajde, zazi. Zgjidhni. Përshëndetje, zonja Prenda, a? Po të morë nga Kafe Pascalin, po ludhim shorteun, po mund të ma thush dhe mbi emri? Frogu. Frogu, atëherë, dëgjo zonjë, ne po ludhim shorteun këtu ke Kafe Pascalin, dhe ju jeni fituse e një setit të nxeresh. Faleminderit. Përshëndetje. Përshëndetje. Me zonjën Lula? Po. Atëre, unë të mërë nga Kafe Pascalin të ndezhë. Po. Po udhim shorteun. Dhe ju, zonja Lula, jeni fituse një seti të nxeresh. Faleminderit. Shumë bukur. Po. Përshëndetje. Me zonjën Artin? Po. Gjoga? Po. Atëre të morë nga Kafe Pascalin, zotri, po udhim shorteun dhe jeni fitu si një natribulli aty në shtrydhëseve të frutave që delin reklam. Ta shiti që nga kjo moment dhe mrapa mund të kalosh me i fotokopjet kartës identitetit dhe ta të rejqesh. Asi problem, gëzure për shumë vjetë. Ma një të morim në rëpë që tamam. Në falë, përshëndetje. Po, përshëndetje. Me zonjën Prena, a? Po, po. Atëre, unë të morë nga dyqani Kafes Pascalin, po udhim shorteun, dhe ju zonjë jeni fituse një natribulli, shtrydhëse, frutash. Po, faleminderit. Që nga ky moment e mrapa, me një fotokopjë të kartës identitetit, mund vini ta tërhiqni këtu, ke dyqani Kafes në Lezhë. Ok, vini direkt vini. Po mirë, ti hajde avash avash, hajde gëzuar për shumë vjet tjerë. Kjo garanci. Përfituesit e këtyre dhuratave falënderuan Kafe Pascalin, e cila gjatë gjithë vitit sjell për ta kafen më të mirë në treg, e ndërsa prej vitesh tashmë, në çdo fund vit, është më afër klientëve të saj me dhurata dhe një shije të mrekullueshme. Faleminderit. Zor, për shumë vjet, zor. Vetë gëzoni. Zor, faleminderit.